diamond. Ah, show me. Hey. Oh. Secila krahin, secila trev shqiptare, qoftë në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni, Malzi, Tarbresht, apo kudo ku ka shqiptar, ka veçurit dhe pugurit e traditës që mahnisin gjithken. Fshat e zanat ka tunë dhe adet, thot një fjal e popullit, që është përdorur kur bëhet fjal për ndonjë zakon apo ceremonit pregaditjes ushqimeve. E këtë edicion të ri të drekës shqiptare, kemi vendosur të anisim me një nga qendrat dhe trevat kryengrice në gjitha trojet shqiptare. Drenicën. Në Drenic u bë kthesa rëndësishme për popullin e Kosovës. Këtu u shënua fillimi i rrugës për çlirim. Pa shenjën e dhënë nga familja Eshari, me siguri se Kosova do të gjendej në rrethanat e tjera. Jemi në komunën e Skënderajit, do të njihemi me qytetin për brenda si dhe me fshatrat përreth saj. Natyrisht do të njihemi me ushqimet tradicionale të kësaj treve. Drenica është një rajon malor në qendër të Kosovës, që shkon nga gryka e Caralevës e deri në Radishev. Si pas ndarjes administrative, zona Drenicës ndahet në dy qendra administrative, në atët të Skënderajit me 53 fshatra dhe atët të Drenasit të ri me 38 fshatra. Kjo krahin ka qenë vazhdimisht burim frymëzimi për të gjithë popullin shqiptar në luftë për liri. Drenica është vendlindja e shumë filozofëve popullorë si Muj Loshi, Gjemal Abria e Tahir Berisha, ashtu si që është edhe vendlindja e shumë liderve të luftrave historike si Ahmed Delia, Azem Galica e Shote Galica, Shaban Polluzha, Mehmet Gradica, Tahir Meha e shumë të tjerë. Drenica është edhe njohur si vendlindja dhe vendbanimi i komandantit legjendar Adem Jashari. Gjatë vizitës tonë Drenic do të na shoqëroj Hajrizi, drejtori i Departamentit Kulturës të Skënderës. E kur më thanë kështu isha më i shliruar sepse ishim në adresë të duhur. Agenda joni shumë e ngjeshur, andaj do duhej të ishim më ekspeditiv që t'i përmbledhim gjitha, edhe pse me gjithë histori që ka pas vetës Drenica, është e pamundur t'i shohim gjitha. Por udhërfyesi ynë kishte bërë një plan shumë të detajuar. E si shqiptar që jemi, rrugtimin tonë nisim më një herë. Një prej vendeve të para që të bie ndërmend që të vizitosh në Drenicë është ku tjetër pos prekazit heroik që i ngriti namin jo vetëm Drenicës, por edhe popullit shqiptar në tërsi. Aty na prisnin të bëmat e shenjta ndër shqiptar, ato të familjes e respektuar Jashari. Në këtë kompleks memorial janë 58 antarët e rënd të familjes Jashari. Andaj kjo zonë është shpallur nga Kuvendi i Republikës së Kosovës si zonë e interesit nacional. Andaj edhe ruhet nga forcat e sigurisë së Kosovës. E veçantë është që këtë kompleks memoriale kanë vizituar mbi 10 milion qytetarë të huaj e vendor që nga periudha e pas luftës. Përballë varezave gjende shtëpia apo kështjela e pamposhtur e familjes Jashari, e cila që në shikim të parë kuptohet se çka ka kaluar gjatë luftës së fundit në Kosovë. Është emocion i papërshkruar që nga momenti kur futesh në oborin e saj. Vetëm ata që e kanë vizituar mund të na kuptojnë se për çfarë po flasim. Adem Jashari u lind prekaz me 28 nëntor të vitit 1955, ndër figurat kryesore të ushtrisë qirimtare të Kosovës. Forcat policore jugoslave dhe ushtria jugoslave sulmuan shtëpinë e tij në mars të vitit 98. Aty, Adem Jashari ra heroikisht bashkë me 56 antarët e familjes së tij. Ky është një rast unikat në historinë e luftrave. Ai mban titullin komandant legjendar i UÇK-s, ndërsa titullin heroi i Kosovës ia dha atij kryeministri në vitin 2008. Thank you.
Në kompleksin memorial Adem Jasharin Prekas, përveç shtëpive të shëndruara në muze, gjendet edhe bunkeri prej nga vëzhgoj çdo lëvizje, si një pikë strategjike. Jeta e komandantit për gjatë 7 viteve ishte në mes të kësaj shtëpie dhe këtij bunkeri. Atër jemi në fshatin Prekazi poshtëm, jemi në vendin e quajtur Kulla e Tahirmejës. Kjo është pikërisht vendi ku Tahirmeja në vitin 1981 bërë rezistencë luftë kundër forcave policore të atëhershme Jugoslavisë. Pra nesh kemi themelit e kullës e vjetër të Tahirmejës, ndërsa prapa nesh është Kulla e Re si objekt kulturore dhe historik e Tahirmejës, e cila është ndërtuar në shenjë përkujtimit të ngjarjes të luftës së Tahirmejës bashkë me babain e tij. Kuptohet se si ngjarje është padyshim shumë e rëndësishme, sepse rezistenca lufta e Tahirmejës kishte ndodhur pas demonstratave të vitit 1989, pikërisht në 13 maj të po këtij viti. Ajo që do të theksohet ndoshta si e veçantë e kësaj ngjarje është se Tahirmeja arriti që me forcat e tij personale dhe familjare të rezistojë një forcë të madhe të policisë dhe ushtrisë serbe të asoj kohe. Nga ata që kanë përjetuar ngjarjen tregohet për guximin dhe trimërinë e Tahirmejës. Vendi ku jemi këtu ne, Kulla e Tahirmejës, ka qenë rrethuar nga të gjitha anët me forca policore dhe po ashtu me forca ushtarake serbe. Kulla e Tahirit është sulmuar edhe me tanke dhe me helikopter. Në këtë vend bie erë kishte Tahirmeja, pikërisht me datën 13 maj, duke i dhënë një dëshmi të fortë atëherë pushtetit serb se megjithatë ai pushtet me gjithë fuqinë që kishte ushtarakët mund të ftohej. Pas vizitës që i bëm kullës së Tahirmejës, bashkë me Adrin shkuam për te Kulla Ahmed Deliz, njeri në za për heroizmat e ti që i kishte treguar gjatë jetës së vetë. Aty takuam stërnipin e ti, Arsim Murselin, i cili na foli për të kaluarën e familjes dhe të bëmat e Ahmed Deliz dhe ballafaqimet e ti me komitet sërb, si dhe për këngët e shumta që rapsodet shqiptarë i kishin kushtuar personalitetit e ti. Për gjatë rrugës, ndaluam edhe te Kulla njërit prej figurave kyqe të luftës së fundit Kosovë, komandant Ilaz Kodra. Ai ishte nga fshati Prekaz, komuna Skënderajt. Ka qenë luftetar dhe komandant i brigadës 114, duke qenë pjesëmarrës kështu në gjitha luftrat e rajonit të Drenicës. Ra dëshmorë gjatë ofenzive sërbe në fshatin Shtutic. Kjo vetur, në oborën e ti, sot është një muzej vogël. Jemi në shtabin e përgjithshëm të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, në kuadër të cilit, gjatë kohës së luftës, ka funksionuar spitali i parë ushtarak, duke u shërbyer kështu jo vetëm ushtarëve, por edhe popullatës civile. Gjithashtu, ky shtab gjatë periudhës së luftës ka shërbyer edhe si një arterie e rëndësishme e grumbullimit dhe furnizimit me armë. Por një gjë tjetër shumë e veçantë është që edhe pse në rrethana të jashtëzakonshme të luftës, në kuadër të këtij shtabi ka funksionuar edhe ansambli artistik Hamz Jashari. Nga shtabi i përgjithshëm i UÇK-s që ndodhej në Likovc, shkuam për në qendër të Skënderajit në sheshin Adem Jashari. Sheshi ishte ndërtuar pas luftës, pasi që vlen të theksohet se ana e Drenicës ishte lënë tërsisht pas dore nga pushteti sërb. Jemi në qendër të Skënderajit, kjo është sheshi Adem Jashari. Sheshi kryesisht vizohet nga grupet e tri, njerëz qytetarë që dëshirojnë të bëjnë çetitje. Zakonisht në orët e mbrëmjes është më frekuentuar se sa gjatë ditës. A ka jetë natës hiç Skënderaj? Ka, besoj që do të ishte më të vizitojnë ndaj ditë të tashini. Është ka jetë natës, lokale që janë në Skënderaj, sidomos këtu afër sheshit ofrojnë kushte. Për jetë natës, kështu që ato frekuentohen nga njerëz të ri.
bot atmosferë mirë sidomos, kjo ndodh gjatë stinës verës, që është më shumë e frekuentuar. Shaq se vin gjyrë beshtar, vin bashkëdhetor. Ta zëm sikur të ishim sot në korrë kësaj ngushtë, të zot kishim shumë më kalu. Ashtu? Të numrit më të njerëzve. A ka protesta apo? Jo, jo, protesta. Ndërtimet përgjithësia janë bë pas luftës sa? Shumica ndërtimeve janë bë pas luftës, ka objekte kapitale cilat kanë qenë në vijet qenë të shëpun nga e sistemi, ta zonë me kemë qanër të kulturës, kemë disa prej objekteve të banimit kolektivit që i kemi këto. Mirë po, shumica ndërtime tjera janë kërësish ndërtime që e mbo pas të luftës, dhe ato shumica të sektorit privat. Në një ambient të bukur të restorantit Lumi, na priti pronari i ti Naim Bujupi, i cili bashkë me zonjën e ti Dinën, na përgatitën disa nga ushqime tradicionale të rajonit të Drenicës. Edhe pas shumë shëtitjeve në qytet, në përkulla, në bjeshk, tashrom në rafsh, u taku me dy Nikoqirë ton, u taku me zojën Dina, me zotni Naimin, kemi knatësin që sot jemi bashkë në drekën shqiptare, edhe me sa pushoj kemi disa elemente me cilat do të fillojnë përgatisim, zoja Dina? Pite me djath. Pite me djath? Po. Për peç, për ndryshe thire. Për peç? Për peç, për peç, për mirë. Shumë mirë. Çka kemi? Kemi mil, për shumë? Mil, vaj, uj, kryp. Langun tradicional. Po, të shpis. Edhe, mas pare, dhe sa gruja të përgatit të sanë, na kemi shku me vez e kemi o gjakon, antek, edhe ezëm e përgaditëm dhe sot bëhen gocat, tani ky servohet në mënyrë tradicionale, në mënyrën ma që kanë bëhë gjyëshri tonë. Po më interesan, a po do me shku ti me Naimin, me ndezë zjarëmin, a qësh... A qëjë une? Qësh një? Do me që ti e me rakë me gatu. Unë e përre këtu. Unë e rikë që një me këtë si. Na po më përgaditëm këtu. Jo, përgatë, po. Shqimi ma vonar me. Ajde, bra, qësh dush. Qka po bojmë, do me thonë, po, mirë. Shto? Po. Po frinë pak hera, po, mirë që fëtën që kam i bo. Do me pas ka masën e vetë, ja? Po. Mirë. Dhe, shtypja dhe vetë. Mi. Dhe, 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 Uj, është i ftoft e ngrët? I vakt, është. Shtu për afësish një litër uj. Po. Kja bëjmë dëmë. Kjo ke përpeç? Përpeç, është të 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 drenit. Po, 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 po. Edhe kjo brumi, po të që u bo? U bo, kjo brumi u bo. Edhe tash? Tash dhe të në qitë. Shtë një edhe. Në të veqë. Në të të në zvarë, se në... Po, mija, mija është. Perfekt. Shtë në të vire. Pačno ti gra. Pačno ti gra. A, vezeta?
A, bravo, i qo. Shpejt. Shpejt, bravo, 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 bravo. Si, ka po zemi këto, vuk. Me njerë, bravo. O, edhe këta pas kanë gripë unë. A, shumë mirë, bravo. Na përfunojnë ashtë për me. Shumë bukur, shumë bukur. I pasket do si kopsht zoologjik to si mini kopsht zoologjik po fmikon kan çemi po do po patjetër ka pak pasket kogja do të them në bazen vogël pak peshë do kaprulla do shqiponia për shqibolia simboli ju absolutisht. Për pesë drenice. Po, për pesë drenice. Këtu e vendosëm në një shtok drejt, i futëm dy pula, dolem pe këtu e të atje, i sjelëm, pe aty në gosëve, kryojnë atë shien, ka daldashme, i bje gjdo kolesterol, këtë i bje pusht, do më është naturali, pula naturali, që që kanë bo gjyshri tonë. Ta shë zhe, këtu është në në do. E, pula është kretë, pula është kretë sot. Pula të, pas ka më hongër. Pula është kretë. Shullon e pak me të shupja. Po, vazhdo, vazhdo. Mirësht, si që e zjarëmë. Tashi? Do të pushon pak ja 5 minuta. A, dhëtë me ndaj pak. Pse do me... Për me ardha ja, mu fry pak, ha? Mu zhanu ma letë kështë të tip. A, që me pas mundësi me eshtrima. Po, ashtë. A, në kërë si temperaturat, që farë do të me qenë për me... Jo, jo, qaq, rancin nuk ka. Jo, vesh mis nuk ka mraza, a mraza në shpis... Mranda sosht. Mranda sosht, ata shë na gati në maj. Dakor, pi presim na pro pak, edhe mandej na po vazhdo. Falemderi. A jem kuadrë me? Jo. Ti sotëm, ti sotëm njësa mjësa fërë. A, mjësë vini, mjësë vini. A, pra, pra. E që paski frikë. A, e paska mosë gjallë i mirë, a? Ka mosë shumë bukur. Ta është nga dardalë, vjenë vetëm goca të jesën, e kur të jesën prushë, vetë prushë që thëmë, na e ngullim këtë shtoge, i qesëm do në njërë naturale, silët një orë, prafërsisht një orë, edhe bëndë shumë e koshien e kanëshme naturale. Dhe më thonë goca, ku të zhdu këtë kjo krejtë, veç goca të jesë e naturale. Po, kjo pjesa e parë që keni dhejës tashme, do fijet e hola, realisht të nuk nga duhe njëra, po? Absolut. Kur të shumë këtë jesën vetëm gocat, gocat matmajt këtyne, këtyne, përmisuhet, qitet me neon, edhe kjo në mënyrë të këtë daldashme si pas gocat. Ushimi me prush kryesisht shumë ai shi, shumë ai shëndetshëm. Edhe kjo mënyrë thjesht nuk ka nevoj rryma, këto modernizime që kanë bon, këto mënyra ma herë tradicionale, cilë ke mujtë me bon me një pjesë dvogër të malit, e ke fukë drunë, i ke mënyrë shumë thjesht, në mënyrë drunët, edhe e kanë shien shumë ma naturale, përshka se pjekin një orë e gjysë. Ju 5 minuta nuk përko shie. Kjo një orë e gjysë e ko ka daldalë. A ka nevoj që të zien pullet apo jo? Ja, këtu duhet qësh janë naturale, hjekja, hjekja të... Po? Betorinat që duhet, e pastran, edhe e fu këtu, kjo krejtë në mënyrë naturale. Duhet me qitë pak huder, pak jogurt, kosë që thëmëna, edhe kjo del në mënyrë në coma... Se pjekë në mënyrë nga dalshme, ka daldalë, ka daldalë, kështu që pjekë tërsisht. E tash me të hullu? Po, me të hullu. Që da njësi... Kjo peta duhet me ushtita sa është të pësia, po? Njëherë ma të vukë, ta një qësë njëre në vaj, gjdo pet njëre ka pak vaj. Aha, që e pas ma njëtë me ushtri? Po. Do nuk ka nevoj shtrinë ma tepër, jo? Jo, s'ka. Kur t'jen vajt, a një shtrinë ma tepër. Shumë mirë. Unë shtrinë vajt. Se cila do t'ja shtrinë, apo? Se cila, po. Mirë. Që se ki nevoj për ndim të regonja neve? Na me rafshu dim. A ti ne, ajt. Jafton su? Ha, po, e vërtit. Okay.
shtema. Po, puna më bërë. Po, që, më zha në bërë. Na e kanë drejsh ditën, shqipunja e. Shumë rrë. Edhe dy kësi kene me i punua, po? Se njës nga dhe... Kena pulla, kena... Kena veç pëllime. Po ma hita. Vetëm pëllime është ki. Tash kjo është e gashme, me vendus? Tash vendusëm djath, shpis. Aha, djath i shpis? Po, shmand i shpis, ndryshë që sh... Maza, ojk. Maza, ojk, qashtu. Tjetër sa në kur gjithë. Djath? Djath edhe ojk. Se këm shtu asë vajnë, asë kërgjë, se nëse onë shte shpjes, ka bëllë e mirë. Nuk ka nevojë. Mirë? Pa kryp, normal. E pasi e në Gjako, 4 herë këshim gatu me këta. Po, ka u ka, ja, në Gjako ma. Drenica, zemën e madhe, Drenica. Ne, jena, zemën e madhe. O, e mirë po ka, po doke që pas ka me dole mirë. Po, vërë vesë. Më dole të peshë të manë, kështu. I mirë. Interesant. Gati edhem këte fundi, me sot. Të fundi, tash. Edhe me shtim e pjek. Shtrengu, edhe me shtim e pjek, ja, është e gatshme. Pak vajdet me për mi, tash. Kjo e përfundua. Vajdire. Që kjo? Kjo u kry. U kry. Tash të veç me shime pjek. Tash veç me pjek, tash vazhdo në me pogaqe. Pogaqe, të lumë shindur të përqëta. Rëna është falinderit. Qka po përgatisim tash? Tash po përgatisim pogaqe. Pogaqe. Po. Dhe më thonë në ujtët mjell. Mjell. Vaj. Vaj. Dy vez, unë ashtu e pregaditi, edhe sot bukës, kosi me kumshtin, e baj kështu një liter, ma pak se një liter është, edhe kryp normal. Shku e veçanë, edhe me kumsht, edhe me vej, po, qështu, po. Hajde, të shojmë. Shumë është e mirë. Kumshtin a pregatit veta, qysh? Jo, i blej. I blej, oke. Shtu në katun i kena me blej, me gjithë kumshtin, qonsht... A kora mësi sa mil me... Po për këtë... Pra fërsisht? Po, 7 lukës mil. 7 lukës mëllajat mil, da? Po. Shtetë. Qa unë e mëllë, da? Sot bukës. Krep një luga? A sot bukës? Sot bukës, sot bukës. Sot bikarboni. Sot bikarboni. Ashtë krep. Krep. Në duk. Pak në veçtë. Dede. Kashkas. Kumsht, a? Po.
është vetëm me kas, është pak i trash, për që ta e shtulla pak të mështu. Mm-hmm. E dalë kështu të mamë. Pa bale vetëm edhe me kas, ha? Po, ba. Vetëm me kas. Ba. Ja çtu përzi edhe mandja do të melona edhe këta. Çfarë ja, mendoj ajo? S'ka nevojë. S'ka nevojë. Shaq sot është bikarbon, më duket se nuk ka nevojë apo? S'ka nevojë. Kto e keni mësuar prej familjes apo? Po, po prej familjes shtu. Mama e bukurit kur na ka gjallë se unë kur jam marr këto, po ka shumë rri, 23 vjet. Edhe i keni mësuar. Ta ne mësuam. Po, ne mësuam. Just, ja. Atër e më në atër e të në të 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 shkën të një mërë saqë. Këto kemi me pjekë me saqë, po? Po. Me saqë. A dhe kjo për fund. Po? E kom zi pasullin, kështu me mesa që shkojnë. Oshtë po zi. Po shë që ka dhe pasullin? Koq, e kom shtu, se është shumë i shëndet, shumë i mirë. Mu më pëlqen shumë pasulli koq, se vishë në Kosovë zore me gjithë, vishë në Malzi ose në Kosovë Maral ka pasull koq, edhe sëgjuk, e kom sëgjuk shpis. Pasull me sëgjuk, ha? Po, ashtu. E, vetëm pak, fillimisht e kini marë? Pasullin, po? Pasullin, e kum qitë noj, e kum qitë mesi, do me tha e kum shtu shka duhet për pasull, kep, me mesa kështu, po. Biber koqe, që shëzim pasullin normal, po, si ton që shëzim, veç pak ma trash dhe të mu kanë, kështu. E tash pi qes këtu në ta, pasullin. Po pse s'pohojmë qështu? Ja, se tash... jo, tash keni me hunger kështu, taman gati me pyrun muni me hunger pasulli shumë, është i pjek mërë saq. Ha, do të tash edhe këto, me po, këtave marrim edhe i pjek i me saq, edhe një herë. Po, edhe një herë. A kjo që i ka e veçanta, a kësaj? Po, kjo e veçanta. Për sa ko duhet me uzi pasulli? Pasulli, nëse është pasulli mirë për 2 orë, 2 orë e gjysë. 2 orë e gjysë, mjafta. Po, nëse është pasulli, mjafta. E së gjukën si e kini përgatit? A e kini vendos direkt në pasullin mrenda, apo e kini përgatit dhe qatë nërishë? Me prosh, që shtë e kumë përgatit, kështë e pasullin. Se së gjukën. Se i ka ta në shia e... Shi të veçantë? Veçantë. Një loj pak së qenë. Shko pjeve për shtire për... Ata një për drejtë? E qenë që shtë qenë? Shumë bukur. Krejtë, ha? Krejtë. Mira për momentin, po? Da. Puna dhjernët, parën dhjernët. Jo, së gjukën me heq. Tash domate. Domate, freska. Nuk më paska rastis, më allo një herë. Jo, shumë përtë. Tash të kina me pikë në saq, ofër 30-35 minuta, ditë. Shtirë këtë softi. Aha. Dhe disa e shtirë longën, apo? Longën, bravo. Fërt mirë. Të shumë që përshka. Mirë, po edhe pëso nuk i kësha zxatë fish mesaj, i këshim vazhdu tash, i këshim bëllë, po. Ja, keni me... Sigurisht e ka një shijet veçantë pasaj, po? Veçantë, keni me përku, mirë. Ani shokën. Shokën. Ja, pasull drenice me së gjukë, me domate sipi. Edhe tash po pjekim pula, ha? Po, qysh i përgatit një pula? Të janë pula të shpis.
Po. 4 metra. A kemi hek shumë desa i kemi zon këtu, desa i pastrume, desa. Po, do çaj pak më zonë me zon. Do të thonë atu me ujë val hiqet pena. Është mirë me la me poshu mrena 24 orë, kështu me la në frigorifer ose friz, po të njerë s'ka pasë s'friz vërbari. Është ma mirë, pa mundet edhe në këtë mënyrë. Po. Tane e qesëm kështë dy pulle e këna pre. Po. E qesëm pak kryp, kryposa. Pak e kryposa? Po. Të pullat më dhaja, s'pëtë në jam shqiponja, pulla. E, kështu. Na, ushimin e bëna si pas porosin. Bëna edhe fnija, pullat, shpis. Qka të do që? Qka të dëshironi. Qka të do në zemre? Kështu me pak ma herët me tregu, me porosin. Po. Për me bëna, kështu dhe më dhaja këna qitë kryp. Po? Tu e këmë bë vaj me huder. Vaj me? Me huder. Kështu që e sumrana. Kështu ka edhe zemër, mrena, kret, shka, ka pulla. Po, organet që ha. Mrena të shme po, që ha. Eksaj. Qesim shumë. Qesim qef trit, që ta shetor. Qesim mrena. Kjo? Qepa? Qepa e rrit, që ta shë. Të i boshës. Për rëshije të veçantë? Për rëshije, normal. Rëshije. Aha. Tash i mora këtë shtok. Kjo shtok a që e cuptu me zotin a imi njështë. E, po. Shtok. Tash i mora një mëse. Ja u lidim kratë mërmojsa, a? Po, mi jam një krasë. Që kur të lullohen atje, mos... Po, mos dalën... Mos lëdërojnë. Mos piqen atje poshtë, anë s'kena shka... Ojna. Ande. Shtu. E lidhë me të parën, me të parën, po. Ma të sheshme, ma shëndetshme. Si janë rritë me rrymë, pa me... Jo me rrymë, a? Jo. Që kjo adë, edhe pjekum, po. Pjekum. Ja, ndosëm edhe pak mamë, po. Dhe se mos me... Pjekum në... Proshë. Në proshë. A ti qojmë? Në të qojmë, në proshë. Ej, ma pëtën? A, mirë, se e, mirë, se... Se e... Punte zëshme, punte... Që një ka flakë atë zjarën, ma shumë i kanë krytë bura. Vetëm gacat, cilat e kryojnë atë zjarën pa flakë, pa. Edhe mënyrë naturale, për afërsisht një orë, silet kjo ka pak, silet, edhe kryon, atë i hirë gjithat këqia, i piken, ndyrat e këqia që në kolesterol dhe këtu sene, edhe jetë veç mënyrë naturale. Dhe më bënë mënyrë të ka dalshme pjeket gjdo pjesë e soj. Për afërsisht, përgjësi mu përgatit, sa du të mu përgatit? Për afërsisht një orë, për afërsisht një orë, 45 minuta një orë. Do të prushin nga dalshme, me veç të atë kushë. Këtu në ndërkua pjeket kjo e morëm e shtim këne që gjithë mund me pas një temperaturë konstante. Edhe ka dardar... Tash më nuk vedosim druma, po? Jo, më metalisht jo, se ka rezerva aty, aja vjetë jo djek, edhe kështu në ndërkua i shtyna ka pak. Këtu një orë, pra fësisht një orë dhe 10 minuta, kjo është në gjendje komplet e kërinë. Mre kulli, mre kulli gjendje, dhe po më përqenë që me hepe një ideo nësë.
Në projektin afatgjat Nikoqirit, Naimit, është edhe ndërtimi një mini kopshti të kozhëve si atraksion për turistët. Në borë patëm rastin të shohim disa kafshë ndryshme. E pam lamën, një kafshë shumë të rrallë. Përveç shqiponeve, lamave dhe kafshëve të tjera që ishin aty, e pam edhe një hut me krah mjaft gjatë dhe duke i vërtet madhështor. E si rival të përbetuar që jemi me Armendin, patëm një debat gjatë nëse kjo është shqiponë ose është hut gjahtar. Nuk është se kisha parë një shpend kaq të madh më parë dhe vërtet doja të ishte shqiponja jonë dy krenare. Edhe pse thënë realisht, kjo e kishte vetëm një kokë. Të nejmë, faleminderit shumë edhe njëherë për jush edhe për Zojës Dina për këto ushqime të cilat patë mundësirëmi, po gjatë kohë sa u përgatitshin, po tash po dogon edhe më të hishme në tavolinë. E besoj që do të jenë edhe të shishme kur ti shijojmë e provojmë, mezi po presim. Faleminderit shumë edhe për kohën, edhe besoj që kemi pas rastin që aty në që na ndjekin me ju prezantu një kulturë të ushqimit tradicional të Drenicës. Me pitën, me pogaçën, me pulat, me gjitha këto të mira që i kemi në tavolinë sot këtu. Edhe për me hirshu këtë muhabet tonin, na falendurim edhe Hajrizin, i cili gjatë gjithë kohës na ka shoqënu. Po, na ka thirrë disa mysafirë tjerë, cilët janë të ansamblit Drenica, Rapsët, të cilët sigurisht pasi që të hajnë mirë, do të marrin forcë edhe të na hirshojnë këtë ndaj tonë sot këtu në Drenicë, në Skënderaj. E ju falenderoj edhe juve që keni gjetë kohë me qenë me neve bashkë. Ju falenderoj shumë, mirë se keni orë, shpresoj që janë ju bëmë fëmijë, falenderoj të gjithë dhe juve, falenderoj të ndihë për këtu. Jo, sa kemi pasë mundësi më ndihë, shumë bukur, falenderoj. Nështë nuk kemi me dorë djathë, po. Jo, shumë bukur, ju falenderoj për juve, mësafirëve, ju bëmë fëmijë, falenderoj shumë për juve. Pas drekës, shairat e Drenicës na knaqen me disa këngë të zakonshme që këndohen në këtë rajon. Pa dyshim, ishin momentet të mira të kësaj dite të shëtitjes sonë për Drenicë. Thank you.
Për Denisën, kryesisht i mësua dëgjojmë për historitë ndryshme, për beteja, për lufta, për trimri, i pa më dhe kështjelat. Pash fshatrat për rreth, më lam për shtypje shumë kullat, si për mos kulla e Ahmed Delis, Tahir Mehes, në veçanti, kisha me thonë, Jerusalemi shqiptarve prekazi me herojt Jashari. Por ajo që sot mësuam edhe që e pam, patëm të natësin që ndajtëm një drekt mrekullueshme, fantastike me ushqime tradicionale nga kjo trev e shqiptarisë. Një element tjetër që ke interesant, ke pjekja e pulave. Nuk më ka ra me pa pjekjen e pulave në këtë formë, edhe besoj që shumë shpejt do ta praktikoj në shtëpinë time. Falenderojmë shumë Naimin, falenderojmë edhe muzikantët që na dhanë emocione pa përshkrueshme pas drekës. Edhe vërtet ajo që vihet them tash me sinqeriteti më të madh mundshëm është vërtet osamisht me qenë shqiptar.